L'ul, se përdojnë është të fjallë që A ta marrë l'ullë, në vetë, se nuk do për këtë dojnë. A që, a e ka marrë? E diqëm do për të rrë. Jo, jo, rrë këtu. A, drejë, si shtu mërojsh? E meri, e meri, jo, të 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 Na plagozi një zemër më duket Egzon. Dy. Egzon. Mirage dashuria. Mirage shihem dhe projnet. Ta ko këtë njësa do. Shihem dhe projnet. Së ka të njëhit, më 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 Shem. Hajde, kalo zhvukë. Lorë, shem. Të gëzën. Tungë. E, të falja, familje. Në azot të vërë. Dashu, dashu. Dashu. Pa, ha, ha, pucha, pucha. Përba, shem, jetë sami. A buç. Zdisha dole në shtu fort për mërzit në ollo. O Egzon, se ka më njëri se të vish pra për 10 minuta mre. O Egzon, unë më dole, më majtë. O Egzon, se të vish pra për 10 minuta. Miraz, që me ime në shumë. Pala bëngjitme. Mono mi valore dhe të nësë në shumë. Ata losë në mirë, jema në këndinë. Do ma përshëndesë që që të nësë. Mirë, ule në mjarë. Ose ka përkarë gjarë në fundë. Dire këtë të në gjarë në këtë. Se di, e ka mjë këshu, ka përkarë. Natën e mirë, kalosë në mirë. A ti këtë dhe unë. Shumë e rëzë. Ti këtë dhe unë. Shumë e rëzë. Shumë e rëzë. Shumë e rëzë. Hajde.